Administratorët e portalit Lapsi.pl, Ardman Shkullaku dhe Andi Bushati, ishin personat e parë që u morën në pyetje nga prokurorët e SPAK në lidhje me hetimin që ka nisur për publikimin e të dhënave personale të qytetarëve në databazin e votuesve të Partisë Socialiste. Bushati dhe Shkullaku pyetën në cilësinë e personit që ka dini për ngjarjen dhe drejtues të portalit, i cili publikoi të dhënat e para si gjurmohen votuesit me patronazhist. Sipas gazetarit Andi Bushati, prokuroria e posaçme nuk do të shkojë deri në fund këtij hetimi, pasi rezultojnë të përfshirë njerëz me pushtet. Nuk kam besim që prokuroria do ta gjejë të vërtetën e kësaj ngjarje. Sepse kur krimi shkon shumë lart në Shqipëri, jemi mësuar gjithmonë që krimi ngelet pa fajtor. SPAK mësohet se pas verifikimit ka regjistruar hetimi kryesisht që po udhëhiqet nga prokuroria Enkeleda Milonaj, ndërsa pas verifikimit të databasit ka kërkuar dhe asistencën e ekspertëve të teknologjisë së informacionit. SPAK mësohet si është drejtuar dhe autoritetit të komunikimeve elektronike dhe postare, duke i kërkuar mbylljen e databaseve, por sipas informacioneve përsa kohë ajo nuk ka një server online, mbyllja e aksesit është e pamundur. Verifikimi ka nisur pas publikimit në mediat online, ku të dhënat personale të qytetarëve janë përdorur për qëllime politike nga Partia Socialiste.